Prokurorët e krimeve të rënda kanë tentuar të marrin në pyetje Haxhi Giun, me detyrë prokuror prej 24 vitesh, i cili po mbahet në ambientet e policisë së Tiranës derisa të vlerësohet masa e sigurisë. I arrestuar për shkak të masës arrest me burg të dhënë një ditë më parë nga gjykata e krimeve të rënda. Prokurori Giun nuk ka dhënë asnjë shpjegim për gjithë pretendimin e kolegëve të tij, që e dyshojnë atë për korrupsion pasiv. Refuzoi të flasë, shprehur prokurori, do flas në një moment të dytë. Vetëm kaq mësohet të ketë qenë komunikimi mes tij dhe kolegu të njësisë antikorrupsion Armand Gurakuqi, një magjistrat i diplomuar në 2003 si prokuror. Gurakuqi thon burimet ka qëndruar fare pak minuta përballë të dyshuarit për korrupsion pasiv, ndërsa sqarohet se ai është dërguar për të marrë në pyetje Giun në vend të prokurorit të kësaj dosjeje, Gentian Osmanin, i cili me sa thuhet në rrugë zyrtare kishte në dorë një tjetër hetim. Prokurori Haxhi Giu, i njohur si një ndër hetuesit e dosjes së shekullit Hajdari, nuk ka marrë ende avokat, ndërkohë që organi akuzës ka dorëzuar materialet shtesë në gjykatën e krimeve të rënda, e cila brenda 2 ditësh do të vlerësojë kushtet e arrestimit të tij, pasi masa është shpallur në datën 2 dhjetor. Prokuroria pretendon se ka filmime ku prokurori shfaqet në një pikë shkëmbimi valutor, së bashku me një të arrestuar tjetër, ku edhe thuhet se është depozituar një shumë e konsiderueshme parash në këmbim të zbutjes së akuzës për familjarin e shtetasit Alex Shpori, edhe ky i prangosur tashmë për korrupsion.